Përshëndetje Mr. Gurmania Channel, mirë se ardhët përsëri në The Hood Cook me mu Durim Gashin. Në Hood Cook do të gatuajmë ushqime që mund t'i konsumoni në çdo kohë, pavarësisht prej ambientit dhe nejes që ju e keni. Për këtë emision kam vendosur të gatuaj Chicken Fingers. Teknika e gatimit do t'jetë e dalluar nga ajo që është klasike. Do të përdori mishin e bardh pulës, do të përdori djathin parmezan, susamin, prezlën, si dhe do t'ja kombinoj një koktel sos ku do t'a bëjmë me ketchup, majonez, lëng portokalli, lëng limoni. Andaj fillojmë. Mirë, po para se të fillojmë, kemi vendosur vajin që të nxehet, për arsye se teknika e pjekjes është në vaj të nxehtë. Marrim dhe prejmë mishin e bardh të pulës. Prerja duhet bëhet në pjesë të barabarta, që edhe mënyrë që pjekjen ta kemi të njëjtë. Atëherë mundohemi t'ja përshtatim trashësinë. Ja, gjitha copat i kemi të prera në pjesë të barabarta. Kujdesi që t'i marinoj me kryp në të dy anët. Dhe gjitha këto, pasi që janë marinuar, i vendosim në një enë pa fund, ku kujdesim i të shtojmë e pak vaj. Në enën tjetër tundim vezd, pra për afërsisht 250 gram mish të bardh pulës tundim 3 kokra vez. Fillimisht vezve ju shtojmë pak kryp dhe biber farë që t'i bëjmë pak djegst. Tundi mirë deri sa masa të shkumaj. Ajo që ka i bënd të dalojnë këto që këmë fingers nga ato klasiket është se do të përdorim djathë parmezan në sasimët madhe, si dhe susamin. Pra, hapim djathin parmezan. Dhe bluajmë në rende nga pjesa e imt. Në nafton, e lajmë afer pasi që do t'a përdorëm për sëri. Shtoj masën e parmezanit në ve. Përzim parmezanin me masën e vezëve dhe këtë masë e vendosim në mishin e bardh të pulës ku e lam të qëndroj për pak minuta. Kujdesimi që masa e vezëve të përzihet mirë me mishin e bardh të pulës. Njërë dhe ndërko pregaditim edhe prezlet. Shtojmë sasin e prezleve.
të njëjtën anë pregadisim edhe parmezan me prezle. Në gjatë pjekjes parmezani do të shkrihet dhe do të jep aromë shumë të mirë. Masës i shtojmë susam. Dhe gjithë këtë masë e përzijem bashkë. Tani copat e mishit bardh pulës me vezë i vendosim në masën me prezle dhe susam. Dhe në këtë njërë, një nga një, i bëjmë gati. Këto i kemi gati, pastrojmë vendin, pastrojmë edhe durët. Tani do t'i bëjmë gati edhe për pjekje. Vendosim të pjekën, vaj është i nxehtë. Pjekja zgjat 5-7 minuta, varësisht prej temperaturës së vajet, si dhe sasisë që kemi vendosë në vaj. Tani vendin e bëjmë gati, ndërkohë deri sa pjekja të bëhet, unë do t'a pregadis koktel sosin, mirë po fillimisht do t'a bëjmë vendin pastërt. Mjafton në çfarë do ene vetëm të jetë pa fund, të vendosim ketchup dhe majonezë. Vendosim pak biber farë, së ta bëjmë djegst, kryp, lëngë limoni, fillimisht që ta kemi lëngën e limonit më mirë, e ndrydhim limonin, prejmë, përdorim gështrin që farat të mbesin në duar, mos të vendosim në sos, janë këtë njërë, njëtën teknikë përdorim edhe për portokall. Pra marim lëngën e portokallit. Dhe me lëngë përzim. Salcën e kemi gati. Është pak pikante. Tani vendosim në pjatën për shërbim. Salcë vendosim vetëm sa të mbulojmë pjatën. Dërsa pjesën tjetër e servoni ekstra. Në gjdo pjekje në yndyrë të thellë preferohet përdorët letra e kuzhinës, pasi që yndyrën e tepërt, letra e kuzhinës e absorbon, dhe do t'a keni ushqimin me më pak yndyrë. Tani e kontrollojmë se e kemi gati. Pak i nevojitët.
edhe pjekja është bërë, e shikoni kanë marrë në ngjyrë dukatit, tani largojmë nga vaji. Jeste mbetur atë limonit i vendosim në pjatë, preferohet për produkte që kanë për bazë prezlën. Kaq ishte për këtë emision, faleminderit që na ndoqët, shihemi në emisionet e ardhshme.